Federata Shqiptare e Futbollit ka njoftuar zgjatjen e afatit të shortit elektronik për përzgjedhjen e tifozëve që do të kenë të drejtën për të blerë bileta për ndeshjen kualifikuese të Botrorit 2026 mes Shqipërisë dhe Serbisë. Procesi do të vijojë deri më datën 3 dhe 4 qershor. Sipas FSHF-s, kjo shtyrje është bërë nevojshme për shkak të numrit më të madh të aplikuesve dhe ngarkesës së platformës, duke kërkuar një procedurë më të kujdesshme dhe të drejtë për të gjithë pjesëmarrësit. Deri më tani, një pjesë e aplikuesve që janë përzgjedhur nga shorti elektronik ka marrë tashmë biletat përmes platformës zyrtare të menaxhuar nga kompania T-Ticket. Të gjithë ata që kanë aplikuar për biletat këshillohen të kontrollojnë rregullisht adresat e tyre të emailit, përfshirë dhe dosjen spam, për të parë nëse ka marrë njoftimin për linkun e personalizuar për blerjen e biletas. Vetëm personat e përzgjedhur do të marrin këtë link. Nëse deri pas datës 4 qershor nuk merret një email konfirmimi, kjo nënkupton se aplikanti nuk është përzgjedhur nga shorti. Nuk do të dërgojë njoftim për ata që nuk janë të përzgjedhur.